Unë jam martu 58 më duket, kom pasën 19 vjetë. Për para, sa kone më pasë, kur tash. Më burri, po, a im ka pa unë ju. A im ka pa dhe me mësim ka që. E kryti valoj a i fakultetin këtu në Lipjan, edhe mësos hini. Edhe dhe në katën temin atë. A i që të tani, më kish pas pa. E baba më të përpara s'na veqin, a ke pa se ke pa veç. U veqin me mësi, qysh është mësia? Si më të në thesë, është jem shdryp. Edhe bilesit më shelë përpara, mësë më këqyrë kërkan. Burrat me djem, vjeria me djem, ne i ke nudë, na gratë kënotat në ishme. Në shpe, në salan atë. Këthesh mi bok, qesh mi bok, o dakor. Sa nalëm, bok kimi quhe, kanë rëshu tash nëse kur kanë qepin këtë quhen, edhe bëllë mirë nashtë, po unë mu qu vjeri para me, duket, mos unë i thesh në më në quve. Qash që i thesh në qysh më orë. E tash anë i nashtë, mirë, shumë kuha ardhë. Unë ju martu në vitin 85, me burin ju më njëftue si shumë tri, normal, mas shkollës fejesa, martesa, nashta dëshira për me vazhdu shkollën konë shumë e modhe për kushtet në konë. Si gjdihen, ama me pas mundësi mos isha këthi, me më thona, ishe këthi në atë kohë ju. Se të reja të më pëlqenë ma shumë, jenë të pamvorne, shkollohen, edhe vendosin, kur ato dojnë mu martu, kur ato dojnë me lindë, fëmi, me kriju familje, nështë asun konë, edhe atëre imponuse, po me një mënyrë o konë. Edhe, po mirë o konë edhe atëherë. Nështë sigurin martes ka pos ma shumë se tash. Pak je, nështë e frigu, pak je tërpnu, edhe, ka gjatë martesa. Nona së më ka këshilu asë njerëve që më ka thonë, e di që më ka thonë, ti ke shku në atë familje, ajo është familja jote. Normal, baba më ka thonë, zoni më stani. Edhe më ka thonë, kujdes, qka po banë. Normal, edhe nështë edhe që ajo, shumë ka ndiku së më thonë negativisht, pozitivisht. Se ti, nështë edhe kishe gabu një herë, po te ke posë edhe atë frigën që, ju nësha frigën se baba së që me ushtru dhunë. Po vish me të thonë, brebiti, qka po bënë në atë familje të mirë ti, pëse mu silë kështu keq, me aprish venin vetit, po edhe njëve, atër ftyra u konë, me na i marë ftyra. Unë jam martu në vitin 1991, ndërsa jam feju në vitin 1990, një vit kam qenë fejume. Po buri ka qenë fakultet, edhe në fakultetet i kemi pas shumë ofër, fakulteti ekonomik edhe shkolla lartë ka qenë të jasë në gjitëm në me vite. Nëna ime gjithmonë thënte, pas këshillu, para se mu martu, kur të shkojsh ta në shtëpi burret, dohesh mu bu sukur ata, edhe mu bu me traditat atyne. E jo tha ata tha mu bu me traditat tua. Edhe ta është, unë ato fjallë të nonës gjitharëm në ishin në kukë, se zdojsha asë, ndoshta, se atëherë ka qenë pak edhe respekti, ka qenë pak edhe familja jote, mos mi avhup respektin familjes tënde, kështu që e miru shumë, mos po gabojmë dikon, mos po folim dikon, diqka që mi rëndu edhe familjen e burrit, po edhe vete, mos me qitë pozit keqe, edhe nuk folsha shumë. E heshtur, me që se isha mësun në shpit babës që çdo herë me fol, fjallë ma shumë, edhe një 3 dit nuk pa ta shku heq në familje, se qashtu e dënë të zakoni, dhe kur shkuva atje, unë ja nisa me fole, ma nuk disha munal, asë nuk e lasha kërkon me fole, heq, veç unë e falsha. Ata edhe unë alem po më këqyrin, tha qka u bo, qka është kjo gjithë folne, thash po ju mush, që s'po moj me fole. Nuk po moj me fol atje edhe, dikon po du më shpërthy me fol. Jo që ju të rëgojshta diqka që s'është diqka në regull me mu, po ashtu e nisha mungesën mu shprej lërshëm me pos diqka pak ma tofërt nga të veti.
një nuse që më ka pëlqy kanë thonë që guj ka, guj s'ka, dhe normal se me kalimin e kohës këtë senet tani ndrohen. Jam rrit me një familje ndoshta dikun 20-25 antar. Kemi pas gjithçka të përbashkë, krejt esenca e jetës nga to nuk kanë çaj ofrime e komunitetit, gjithçka ke bo bashkë, gjithçka ka qenë e përbashkët. Dhe asnjëherë s'ke mujt me pa veten si të ndonë prej grupit, si individ. Pika e diskutimit kur kanë folë të tjerë me neve për qikat, ka qenë mungesa e një djalit, mungesa e një vllaut. Edhe krejt diskutimi ka qenë që ne jemi 4 qika, 4 njerëz, 4 individ, që s'kemi kur farë të ardhme se veç pse nuk është edhe një djalë. Edhe mu më kujtohet që kjo koha e feminisë mas shumë t'i ka qenë që kjo lidhje e fortë që është dashme i kriju me motra dhe me nanën, që mi tregu njëra tjetrës që e kemi njëra tjetrën, edhe pse në atë kohë se kemi definu në qëtë mënyrë, po tash kur e kujtoj që kjo ka qenë krejt fokusi. Edhe në atë kohë në shkollë e kom pas themi një identitet tjetër se më kanë nxanse dhe nxanse e mirë, edhe që kjo ka qenë krejt që ka është folë për mu në shkollë. Edhe në shpe mandej e kanë thjesht edhe një qikë ma shumë. E kanë edhe një qikë ma shumë, edhe një motër ma shumë që nuk ka pas vlla, që ajo kanë sa një kryesor. Problemi ka qenë çdo herë që qikat nuk është që kam në pas fort zgjidhje që kanë në bokur të rritën, kështu që duhet me u përgatit pa tjetër për martesë edhe për një jetë qashtu që kanë jetu të tjerat, hallat e mija dhe krejt gratë ma herët në familje. I ke pa gratë e tjera, vajzat e tjera, dhe ke ditë që ki diçka të përbashkët me to, diçka që tjertë janë mundu me të bindë që e ki të përbashkët me to, që ka qenë thjesht identiteti ju gjinor, po kur gjo jashtë asaj. Në çdo sen tjetër, një farë mënyrë ka qenë që ka mirishahe në atë kohë, si fëmi ka dash me bu, ka qenë kundërta asaj që e ka pa të gratë dhe të vajzat e tjera. Më kujtohet në një prej këtyne të ditëve kur rroksha me nanën, kërgjasi shumë, edhe i pa të thonë tash, krejt që ka du njetë është mos me u bo si ti. Edhe qaja ka qenë fjalia ma e fuqishme nërë që ku mujtë me ja thonë nanës, se në fakt që ajo ka qenë edhe krejt ideja. Edhe nëse nuk e këmë kuptu ashtë mirë në atë kohë, për mu gjithë herë është do si kur shtëpia po funksionon veç falë grave. Se gjithë herë i ke pa gratë, për shembull, gratë janë marrë me pastrim, gratë janë kujdes për fëmijët, gratë e kanë bo qajin për burat e kanë pas një odë veçantë, ku zakonisht janë taku, çdo mrami është dash dikush me ja u bo gati ushqimin, ja u bo gati qajin. Edhe burrat janë pa një farë mënyre shko gjatë ndonë prej jetës përditshme në familje që ka ndodhë. Nuk është që i kemi pa shumë shpesh, edhe sarë që i kemi pa raporti me burrat ka qenë një farë raporti autoritativ, ashtu është dash me pas frikë, që është qujtë respekt në atë kohë prej tyne. Unë i thesha mamit që qikat janë mas mjena se djent, edhe se qikat një muajnë, e djent shkojnë në shëtitën të sene. Qikat rinë shpes, se s'kan ku me shku, vish nëse ka naj punë, nëse naj fakultet, kështu me përbo. Qikat rinë atët, një muaj me bo, me pastru endë, me fshi shpinë. E djemë për du të me pastru endë? Djemë nëse vajza e mamit, ose nëse një qik, motra e vetë, është e sëmur, ose në i sen, nëse mami i thetë pastroj endë, a i do të mi pastru normal, se jo tash vajza e smut me shku, me që mi pastru endë. E mos me kam vajza smut, apo përat me pastruant? Ti me najt, mu që bini me pastruant? Nëse i thetë mami binit, me pastruant? A i thetë mami binit me pastruant? Jo. E pëse s'u thot? Të këti sa djallë. Nëse më thetë mami, nëse mos fërë se ti e qitë, atërë më i thamë, o ma më bëdhe ti e qikë, atërë kur ja ka në vogël, atë kanë thonë edhe ty qështo. Nuk do me thonë që qikat mos me folë, e djemë adën në folin që atë dojnë, e qikat të zonë mos me bo, qikat dojnë me folë, se zotia ka folë gojën për me folë, për me mësu sa në tjera. Nëse folë babi keq për qikat, nëse jam nalt, një babin se njëhët, shkoj poshtë edhe i thamë babit, o babë, pse ti po thufra që qikat ja batë këqia, kur qëtë ti, po thu që ole ty du ba shumë se je qikë. Ej, baba më të pohës në resina, ke pohës e ke pohës. Se në fakt që ajo ka qenë edhe këtë ideja, se qesh me u bo, une logare që në atë ko me jetu si njeri, me jetu si ti që ka dënë me jetu vetë, pa të përsaktu dikush, pa të regu dikush kur me hangër, kur mos me hangër, kur me folë, kur mos me folë, që ka me vesh, ku me shku, a me shku dikon, a mos me shku.
me u varë prej dikujt me danë diçka, ose me u varë prej dikujt thjesht me danë leje me ekzistu. Më ka ndonë kërkesa shumë bazike.